Apeli i gjykatës së posaqme la në fuqi dënimin për shpërdorim dhe tyre për ish kure bashkjakun e fusharëzit Fran Tuci. I përzjedhur i lokali i Parti Socialiste kishtë ankimuar vendimin në GjKK, që e dënoj me 1.6 pikë vite burg, për shkak të gjykimit të shkurtuar a i përfitoj ullje në dënimit në një vit burg. Por, apeli ka vendosur të rëzoj Fran Tuci në duke lë në fuqi vendimin e gjykatës së posaqme, bashkë me dy të pandeurit e tjerë, durim margjekën dhe ndotës markun të akuzuar për ndërtim të palishëm ish kuretari i bashkisë Fusharzit, Fran Tuci, i ndalohet të ushtroj funksione publike për 5 vite pas dënimit për lejimin e ndërtimit në një rrug të re, pa lejim për katëse, nga e cila u dëmtua fondi pëjorë në vlerën në rrëdhë 220.000 eurove.